Aleksandar Vučić në fillim të vitit 2017 pati deklaruar se do të bëhej një Tito i ri i Serbisë. Në fakt ai ishte edhe mbetet një Milošević i përsosur i Serbisë, së post luftrave të fundshekullit kaluar në ish Jugosllavi. Gjithmonë ai ka gjetur formulën e re me të cilën pretendon të ringjallë Serbinë e vjetër të Stefan Dušanit. Përmend Titon dhe në fakt ka objektiv zbatimin e projektit të Naçertinjas së Ilija Grašinjanit, të vitit 1824, pra rikthimin në sundimin serb të 3 apo 4 shteteve balkanike, rikthimin e Republikës Serbska të malit të zi dhe të Kosovës, me pak përpjekje më të sforcuara edhe Maqedoninë e Veriut, pse jo dhe të Shqipërisë, si shteti i pestë, kësisoj si Tito i ri, Aleksandar Vučić ka projektuar një Jugosllavi të re pas Slovenin dhe Kroacin e mundësisht me Shqipërin brenda saj. Këtë funksion pati dhe Open Balkan ende në jetë, si pas presidentit të Serbisë dhe madje të liderve të shkupit zyrtar. Gjithë projekti i Open synon të integrimin e vendeve të Balkanin perëndimor në këtë Jugosllavinë e re të Aleksandar Vučićit. Por dalja e Shqipërisë nga kjo nismë e ka detyruar kreun e shtetit serb që të projektojë fillimisht një Jugosllavi më të vogël. Projekti ka avantazhe dhe vështirësitë veta. Kërkon bashkëpunëtor. Përmes Open Balkan, Vučić gjeti si bashkëpunëtor të këtij plani kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama dhe atë të Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev, të përkrahur edhe nga Ali Ahmeti. Por Rama, kur shikon që rezikohet gjithnjë tërhiqet, nga presioni Gjerman, ai e deklaroi Open Balkan me mision të përfunduar, do me thënë të dështuar. Tani Aleksandar Vučić duhet të përdorë fillimisht më besnik të ti. Milorad Dodik, lideri Republikës Sërbska, është më i afërti, i afërt gjithashtu me Vladimir Putinin. Ai ka shkruar se në datat 5 dhe 6 maj do të merren vendime të rëndësishme për mbijetesën e popullit serb. Është koha kur të mbahet asambleja e Pashkëve të mëdha në Beograd. Vini re, Dodik flet për mbijetesën e popullit serb, ndërsa Vučić nuk lë rast pa folur për kërcënime ekzistenciale të serbëve. Një simbioze retorike ideologjike e tipit identik me atë të Miloševićit dhe të Vladimir Putinit në rastin e Ukrainës. A nuk nisi konflikti në Kosovë me memorandumin e Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Serbisë për të ashtuquajturin gjenocidi shqiptarve kundër popullit serb në Kosovë? E njëjta retorik luftnzitse po përdoret sot nga pasuesit e Miloševićit dhe ish ministrat apo ish zëdhënësit e tij. Ndërkaq të mërkurën, Lisa Sërbska e quajti vizitën e Albin Kurtit në Leposavić, Zubin Potok dhe Mitrovicën e Veriut si provokim dhe kërcënim për serbët në Kosovë. Orkestra është e njëjtë me atë të kohës së Miloševićit. Melodia dhe teksti po ashtu janë të njëjtë. Nuk kanë ndryshuar as aktorët, skenaristët dhe regjizorët e kohës së konflikteve. Petković nga Beogradi po ashtu foli në këtë rast për okupim të Veriut Kosovës. Pavarësisht kësaj retorike rreth Kosovës për presidentin serb, Jugosllavia e re do të nisë me Republika Serbska të Milorad Dodik. Ky fundit ka paralajmëruar vazhdimisht se dëshiron të shkëputet nga shteti Dejtonit, Bosnia e Hercegovina. Ai para pakosh ka paralajmëruar referendum për shkëputjen e kësaj republike nga Bosnia e Hercegovina. Lamtumir Bosnjë, bëuni gati për Republika Serbska exit, shkruante Dodik, gjë që përkthehet edhe si bashkim në forum federate me Serbinë. Por pas Republika Serbska, radhën e Kamalizi, forcat pro-serbe dhe pro-ruse në këtë vend kanë marrë në dorë fatet e këtij shteti. Vučić ka këtu një vështirësi. Malizi është antar i NATO-s. Si do ta përballojë ai këtë fakt? Me siguri që ai do ta shesë si konflikt të brendshëm në këtë vend. Do të thotë se janë serbët në Malë të Zi, ata që duan t'i bashkojnë Serbisë, dhe do të ofrojë zgjidhje pak më të butë, që Mali Zi bashkohet në Federatën Serbe në një ish Jugosllavi të re. Dhe Serbia nuk do të ndalet me kaq, do të kërcënojë edhe me Maqedoninë e Veriut, do ndërtojë skema intrigash që Shkupi të jetë një nga kryeqytetet e Republikave Federative të Beogradit. Kosova do të mbetet e fundit, por ajo nuk do t'i bashkohet kur një federatë serbo-jugoslave, apo si që mund të quhet Jugosllavia e katërt. As vetë Aleksandar Vučić nuk e do Kosovën e banuar me shqiptar në atë lloj federate. Ai do pasuritë e saj, do Trepçen, Ujmanin, pikat strategjike të Veriut Kosovës, dhe për këtë do të luftoj deri në fund, dhe do t'i arrij vetëm nëse do të gjendet ndonjë shqiptar, armik i shqiptarve, që mund të afirmos atë lloj projekt.